njerë, si shu kam, mirë së rikthy në kanalin të. Edhe sot një video do vëpa në re. Këtë video kam i përfshi një koleksion, edhe e kam koleksioni i pantolleve, dhe më fa, se sa par pantolle unë i kam. Ha, se ku i kam le, shumicën i kam hapru. Mirë po ato që i moj men, kam ju kanzu, ose në nështë të dikush me ka përdu ratë, që të shka. E, që shto, këtë koleksion të pantolleve normalisht, bërë da një vjeti, nuk e kam vo, të më tanë ka pantolle, plat që unë i kam edhe prej shkollës mesme, të më tanë prej vitit parë, dytit, trejtit, katërtit, e shto. Edhe, që shto dhe dhe tash, të më tanë. Ok, tash më stupe edhe ma shumë po, kërë njësni me i tregu. Fillimisht, për jam të regoj këto pantolle të tënë. Janë pantolle në gushte. Dhe që përshë një shkime. Dhe në kanë shkime ta. Të besoj që i kam viti dytë, i pare, nuk e di sak. Unë ku menu i kam le edhe këto, ama të tiri që janë, shvala, kam harru. Sve ma i menë sakt. Ok. Nështë ajo edhe që ditë në thonë he, që 4-5 vjetë që është në mosve me i pas. A, diçka që onë i kom rujtë. Ok. Nështë më pashtë të tek tjetra. Nështë në jetë do. Edhe këto i kam ndoshta edhe prej fillores. Ta i kam pantullet ndoshta. Këto i kam dorat, kështu në një hardars, në të shka që shtu u. Ka dhe si janë tare e familjes, unë e më kam ndoru këto pantullet. Okej, do është në të në me tirat. Këto, në shkollë mes me i kam adhuru, dhe të një kam dosh shumë, se ndi kushe po më keq këpëta një natë adhurimin e Zotit me krasu me ata, jo jo, kështu, rruba, dhe pashmë një komend që ndi kushe kish keq këptu këtë pjarë. Më thonë, i kam pëlqy shumë, i kam përdor këtë shumë në stop. Edhe mu kanë shky këtu t'i kon të kon, të shpishë, që mi u tregu. Tëke e treta parë pantofle. Ta është vazhdoj me të faktarve në më tonë. Edhe të janë pantollet në gushta, edhe këto mësaj di janë kohën më të rësteme. A më thane kështë kam vua saj, mi ka vanu. Vazhdojmë me tjerat. E këto janë pantolle në mushta. Që i kanë vetëm të shkymi janë. Dhe tash modeli kështu, nuk i kam shkyu. Edhe këto i kam 2-3 vjetë që dishka. I kam dhurat prej motrës kunatës, dhe më të nusës blabit. Dhe ne kam këto pantolle tjera që në këtu me gjepa. Efe kam li në gumanu. Këto më duke që jam konë viti 2, fillen viti 2 që të shkaj kam li. Dhe të jam dhe për mushte. I të shdojtëm me tjerat. Se zume po mjetë. Oke, edhe të janë si shtopë, si dishka që ashtu e kanë materialin, nuk janë do me konfarmin. Edhe këto i kam dhura që ashtu me një darsëm, ta shkot të fundit, verës në duket. E verës e dhimit, ta s'ti majnë me në shmi. Duket se dhimit. Okay.
să ne iertăm. Edhe këto janë ngushta. Edhe si detaj ka këto rruze këto. Edhe këto nduko që kam prej vitit dyt. Edhe këto i kam vitit dyt. Ato kuana u i kam dhe. E një kam këto me ngjyrë të pëmë, ose do që të në pink, rose. Edhe këto janë në këto ngushta. Këto më duke të kam dhe vitin e prejt. Po më doke të këtë të sa. Asë një kam këto. Që janë vetëm këto pagës të shkyme, edhe këto. Edhe të janë gushta. Edhe këto janë kun mokë të steme. Në herë, tërë që si kanë bo mo, i ka marun. Së në smej mo, kur nuk kanë asë një defekt, nuk janë prish, nuk e shkush, nuk kom së në smej mo me i përdor. Asë në i kom këto. Edhe këto janë gushta. Këto nuk i di për. Dhe në ku i kam lejë, se i kam lejë di, a më se ku së më lejë. Okej, të në më shëtë të tërët. Edhe këtë janë në gushta. Që to hitë e di? E di që është për shkolla së nësve, a më se ku nuk e mojme. Edhe këto do më thoni kam përdor shumë. Këtë një konë shkollë të mesme. Nësë të një kam të kontohet e zeza. Zeza të shumë të ndo. Ka ma janë zeza, kontohet zeza dhe një gushta. Të ndo shta janë prej vitit kontër. Që nuk i ti së për nëjme. Një. Edhe këto kumano më duko t'i kam një, s'ke dishtë, edhe kumano kam shko, shko t'i shka, po e dishtë, se më kam shtil. Se një i kam edhe këto. Edhe këto dikon viti par, viti dyt. Këtu janë do nëm pak më gjona, që pishe dhe. Nëm pak më gjona, të në këtë janë ngushta të kom. Ano të të rëllëpim të. Ano të kam pakës, se kur rejma së të që përmarë. Edhe të duhet dukon viti dytë, ka të mundin të dukon lukët për bajrami, kam li. Që shto? Të manovi kam li edhe këta. Lukët se ajë duke që anë lukon përsem. Aja i gjëstan hëllë, a më në pëjdi e kam li taj, a të një tjetër duke anë. Këmë këto dhe shmir. Një kam të këndole tira, këtë janë bardha. Tu nuk e di qka ka ndohë. Ndohë këtë ka shlu kjo. Edhe... Më kanë bu këtë qëtë se përpenta. Më kanë bëgjë së njëherë edhe ku janë bu më qëtë së të nish. A fatë janë të tirë të janë kolla. Në prajime mi ka likur këmë të ki. Janë shumë të mira dhe janë vetëm të pantollet që kam të barla. Edhe... Qa e bo? Se një kam vesh, nuk e di pse. Qa që u ka fiksu në kryqa, jo si vesh, e se janë po të kanë. Dhe mu janë me vesh me një pantollet. Me një fanull pak ma të gata dhe mos më krejta, ma... Di pse. Po dhe kohë të fundit, zdjev të reguva me herët, që... Panduat e ngushta nuk jam t'u i përdor, kam të vëllqyri më shumë stili pantolleve gjana. Ose ne i kam të pantolle tjera, dzeza, që jam pak së kur t'grëta. Edhe të ne këtë ka të shto, unë. Edhe këtë i kam ala viti par, viti dyrë, s'ka ma i mensa.
Nëse ne i kam edhe një farë tjera të zize, edhe këtë janë gushte. Edhe një farë tjera i kam në gushte. Edhe këtu që vishë një jetë si shkyme. E këtu nuk pa prish rriti kur i kam vish. Në të shkaj ma i rriti. Këtë një aki, po të kam lën anash. Okej, okay. Edhe me këtu e kryetu. Tash bëshdojme me pantollet që tash i kam lidhë, më thonë. Vitin 2021-2022. Këj një mora. Vazhdojmë i tash. Pashë, të më thonë, stili i pantollave gjana, të më thonë janë. Ma ato në kushtat e kryva. I kam qëto pantollet e gjana, të më thonë. Edhe këtu janë, të më thonë, qëta. Këto janë ato pantollet që në TikTok i kam ngushtue. Dhe më thonë është ideja në TikTok, i mundi me po se qysh unë i kam ngushtu këto. Asa ne i kam këto. E në të janë asë zona është një ngushtë. Po, nuk janë shumë zona, ma nuk janë atë një ngushtë. Shpita të të parte zironë. Ok. Edhe këta do më thajnë në gjmeni se një ishën do. Këta më gjithë një ishën të një ishën që shumë të shka. Ta shumita që më kalëzoj, bilë ndo shna dhe janë krejt, i kam li në gjilanë. Shëja nëse vish në njërë që s'kam li në gjilanë, atë arre për me indi. I mëse një kam qëto. Këto janë verla. Verla bashkë qel, që gati i kënë dëbarnë, amë nuk e në dëbarnë, që ka në gjyrë të umlit që dishka. Këto nuk e në bashkë pantole, të disa pebrini materialet, se që fare është, se së të dhjo në emre. Edhe këto janë, që shto të shkime. Këto më vind gata, nuk i kam vish asë njerë se vind gata. Ma tash më se ka maqina, na i dhe do të me i ngushtu edhe me i përdojnë, se janë shumë shumë pira. Edhe këto i kam gëra i darës mës. Dhe ne i kam të që ta, që shkyme, të rune. Edhe modelin i kore në qështu, asë janë gjona, a më se janë agë shumë. A më nuk janë edhe në gushta. Këto i kam lejnë në City Mall. Test të pati i pajës. Pjene do pa njërë. Nëse me i kam edhe këto. Këto i kam durat për lave, për dikhingje dhe më pas. E në modi i të shesh. Nëse i kam ka atë që i kam leku të fundet. Edhe të janë shumë gjana. Të përdo në ekstra në gjana janë, do është të shydone. Edhe janë këtu, dhe më thënë, qamë edhe. Prejnë, asë këtë që më thënë. Këtë është që të më thënë, dhe janë këtu më thënë, në të më shumë të, se më zë famja. Sa një i kam dhe edhe të pantullë, të materiali shtofë. Edhe janë ekspendë dhe përrejnë. I du shumë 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 shumë. Shumë bëjtë e një kam tjera këta kohë të fundit.
vini să ni ieși de mahar. Vini să ieși. Să vă cum să controle. Să fie last pack. Vrine. Asta as zona o să nu știu atât de ani. Nikam to kontrolatira, to je ono što, to je pak on gušta, to. Ale to je jako na prostejme, je to še bud mijat. Ale to je kam je to škodte kundet. Ale to je fakt gila, jen materiály što. Ale jen extrém zóna. Încă. Doamne, că e... Mă, zona, să citam, nu că... Că e nimeșul. Prin al de pur, e în zona. Că e cam părăsit în mai. Vier, nu după. Că le... Dimenii este nișe. Un dimenii zeită, ce știu de ce ca. Ok. El, că... Electrica fritutie. Ați zonă la zbușta, ca tu geap. Aia masca. Teget. Îmi avem șel. Avem șel. Tu aștept să ai cali, dar zici și pe familie. Ok, dă-mă zon. Să prea ieși în adică colecțiunii mi pantoleve. Pash më interesant s'ka par pantolli, pas nga zëzibet në dit, unë jam e fokusu me që me thonë veç me nga 2-3 par pantolle, me që ato në nësë do me thonë për të rëndë një veshë kur dalë, këto tjera të pas në lënë si anash, ama është edhe fakti që ju të regojme herë që shumica e më pantolle në gushta, edhe unë nuk jam t'i përdor pantolle të gushta, ma shumë gjanat. Ok, të njësi edhe bashkë të ndi sa i kam të një parë. Par, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Nëse nënë pantolle, edhe një paku të ashtë në i bile, që mi bërë rafsh 30. A më besoj që... Këmë i higda. Nëse bërë duke një gara në dikuj që mi përdojnë, asane nuk i rejshin. Dhe në është të pantolle të ngushta. Se në dhe shumë për mësajnë të verë. Prej robave ose prej teshave që i kam one, ma shumë dhe më thonë dominoj pantollet, sesa fanullat, majicat e këto farsene. Ndështë apse pantollet një përdore edhe vjesht, dimër, pramvejr, verë, që e pak i përstit e këto stinat. E ndështë përqeta edhe kam ma shumë, ndështë apse i kam edhe që ma të dhune pasna edhe në një pantollet prej fillores, klasës nënd. E normal që edhe janë bo qatë shumë. E qështu... Asa i përfëndova dhe më thonë edhe me këtë kalëzume në pantolleve së përdi që me pa. Dhe më thonë i ka arë të fundi edhe këtë saj videoje. E ju më sharën me më bo subscribe kanalin të më nëse së më keni. Follow në Instagramët e mi edhe në TikTok. Edhe në shifë mu prap në ditët në vazhdime video tjera, normalisht shifë mu edhe në Instagram, TikTok, e të shkohë këtë fundit, kam fillu edhe me live me hinë TikTok, shtë që më së harroni një edhe me në dik. Qështu, dhe një video në radhës, tëng tëng.